Zjedhjet parlamentare në Shqipëri nuk aluan pa u pasyruar në shtypin dërkomtar, ndonë në mënyrë të moderuar, agjensit kryesore të lajmeve raportuan për procesin duke e vëndheksin tek përbalja si pas tyre e ashpër mes pëdës dhe pësës. Në Italia, agjensia e lajmeve ansa i kushtoj vëmëndje për pjekjeve të kryeministrit e dirama për të fituar mandatin e tretë si dhe emigrantëve që përbëjnë 30% të fuqis elektorale, por që nuk gëzojnë të drejta në votës. Ndërko Al Jazeera i njësi artikullin kushtuar vendin tonë me titullin Shqipria shko në zjedhje pas një fushat e elektoralit të zjartë. Agencia prestigjose e lajmeve e vuri theksin të këngjarjet që i paraprin ditës të së zjedheve, sidomos të këpërplasit e armatosura mes mështetësve të dy blogjeve kryesore politike. Gjithashtu, përveç përbaljes mes liderve politike, Dirama dhe Lulzim Basha, organi mediatik arab, komentoj edhe përpjekjet e vendit për të antarësuar në bashkimin e duke shkruar se pavarësisht marjes së statusit të kandidatit në vitin 2014, vendi nuk ka bërë progres me reformat. Në të njëjtën linjë, Agjencia e Lajmeve Reuters shkroi për një betejë kokë me kokë mes Partisë Socialiste dhe Opozitës në një nga vendet më të varfëra të Evropës i gëryer nga korrupsioni. Edhe Reuters foli gjithashtu për mungesën e reformave në fushën e integrimit si dhe për historinë e dhunës që Shqipëria ka pas në proceset elektorale, tre dekada nga rënja e komunizmit. Ndërsa do vele e foli për një Shqipri politikisht të përqar, ku beteja elektorale do të vjoj deri në numurimin e votës së fundit, si pas agjensisë e lajmeve edhe fushata që i parapri u ditës o votimit, ishte e hidhur dhe e karakterizuar nga dhuna mes mbështetës vë rival. Gjithashtu do që vele në nënvizoj edhe numrin e lartë të vëshguesve të oso bëhes. Nga mediat amerikane, Associated Press foli për zjedhje në kohë pandemie, akuzash për korupcion nga opozita dhe për rivalitetin e ashpër mes dy partive kryesore politike. Agencia e lajmeve i kushtoj gjithashtu vëmendje votimit të pjesëshëm elektronik dhe po ashtu depolitizimit të pjesëshëm të Komisionit Elektoral.